Shikoni, dhe shpesh që thot që themi moni shuplak, po kjo nuk është i shuplak e re. E reja është që Macroni vendos të dëgjoj shuplakën, po kjo shuplak është e hershme. Macroni është një personazh që nuk është zgjedhur fal mejtës ti, por zgjedhur fal rrethanave politike në Francë që bëjnë që Macroni të zgjidhet. Macroni bëri një mandat të parë, u zgjodh për parë në 2017. Ishte komplet i panjohur, ishte i filloi karrierën si është bankier, e filloi karrierën si në kabinetin e ish presidentit François Hollande, 2012-2017, që Hollande i president. Hollande më pas e bëri ministër të financave. Dhe Franca hy në 2017 në fushatën elektorale për gjithë presidenteri. Nëse kohë Macroni nuk as imagjinosh. Nëse kohë gjithë sondazhet jepin fitues, François Fillon, ish kryeministri i Sarkozis. Ndodhi një skandal me François Fillonin, i cili të cilin zbulua nga shtypi se e shoqja e tij, që ishte sekretare parlamentare, bënte një punë fiktive dhe paguheshin nga taksa paguesi në mënyrë fiktive. Dhe rënja e kësaj ikone të politikës franceze që kishte François Fillon bëri që të dilte në fah figura e Macronit. Dhe Macroni, i cili zonë son Fionin, hynë në fushat në 2017, duke e patur përbal, zonjën Marine Le Pen. Macron së që fituar kur, për me kje se popullit francesë nuk do të Le Pen në periud, dhe Macroni fiton pikërisht nga urrejtje që kishin francesët, dhe që kanë një pjesë e madhe tyre, ndaj partisë. Pra, mund të konsiderojmë si eksponent me fatë, jo se ishte bindës tek masa. Ashtë me fatë. Shumë me fat. Dhe Macroni kur vjen në pushtet në 2017, që ishte një rrethan komplet e jashtëzakonshme. Një i ri, 90 vjeç, ishte 38 vjeç, ishte. Edhe e mori vetë për Napoleon Bonaparte, dhe Napoleon Bonaparte ishte shumë i rinë mosh kur filloi karrierën ushtarake. Tash mbi të Francës. Dhe që ditën e parë që merr mandatin si president, bën një dekor të jashtëzakonshëm në muzeun, në hapësirën e muzeut Luvrit, ato piramidat e lasha egjiptiane, pra dhe një për të evokuar figurën e Napoleon Bonaparte, dhe vihet me njërë nga shtypi epiteti Jupiter. Jupiter do të thotë që është planeti kryesor, që gjithçka vjen rreth tij, një çmenduri, domethënë një entuziazëm i madh. Por harrote në Macroni që ishte zgjedhur në mënyrë deficitare, që zgjedhur sepse pikërisht njerëzit nuk donin në atë moment Le Pen. Bilës 4 milion, 5 milion francesë nuk votuan. A e shfrytëzoi mirë këtë zgjidhje të... Po, mund të marrosh linjën logjike, të lutem. Ai shfrytëzon, ai premton që aty ku dështoi klasa politike e kaluar para tij, aty ai do ketë sukses. Do të thonë, ai do të jetë një barazh, do të jetë një pengesë që mos ta shohim më Le Pen në politikë franceze. Kë premtoi ai? Dhe ç'bëri? Dhe Macroni premton poste dhe zhduk edhe partinë e socialiste, edhe partinë e Golit Djathën, edhe i zbraz nga përmbajtja, e si Rama sot që të marri, të merë të ministra nga PD-ja. Së po të dy partia i aspiroj, krijon një partit madhe të qëndrës partinë e Macronit, që fiti fare i vërëjemën e gati emën e vetë, Emmanuel Macron, që on marsh në përgjish partina në avancim, sot e ka vërën emën e rilindje, pra, pasi, po kështë nga bimit strategjik, si shkoj dhe i mori komplet përmbajtjën partive historike, 100 vjeçare franceze, të majtës dhe djathës, dhe që ndodhë, Macroni gjendë të përbalë me Le Penin. Gjese kohë vinë krizat, imigracioni shtohet, krize ekonomike shtohet, dhe Le Penin njitët,